kanalin qëndrore pastruan. Por këta punëtor të ndërmarrjes u sjellën si që ndërhyjnë të shtunën pas dite, nuk u alarguan të gjitha telashet me ujërat e zeza banorëve të lagjes 29 në fush Kosovë. Janë të pak të ndy shtëpi që për 5 ditë janë të përmbytura pasi shpërtheu kanalizimi. Njëra ndër to është shtëpia familjes Kurtishi. Po, të mujnë me ka parti pe ujë, e ka marrë ujë mrena, për jashna. Në shtëpin tjetër, zgjidhjen mundohen të bëjnë me mjetet të thjeshta. Telashen po zmadhon moti i ftohtë. Këta thonë se institucionet e kanë vonuar zgjidhjen e problemit edhe pse kanë kërkuar ndihmë disa herë. Ndërsa në kompaninë rajonale të ujësjellësit Prishtina, thanë se në këtë zonë kanë intervenuar shpesh për të njëjtin problem, por që bllokimi i kanaleve po ndodh për shkak të banorve. Qytetarët duhet të mos hudhin beturinat në kanalizim, sepse rrjeti i kanalizimit nuk është i dedikuar për hudhjen beturinash, gjësende të ngurta e të tjerë. Pashtu thanë se në këtë pjesë të qytetit ka shumë shtëpi të ndërtuara pa kriteret e nevojshme për kanalizime.